ju ka atakuar edhe Juve, edhe zotin Lumen Avdiqiko. Dhe insiston që ju ka taku, para se me taku kryeministrin. Ne tani kemi interes me komuniku, në komunikoj me zotin Krashniqi, edhe jo vetëm me të nga PDK, po me shumë kolega atje, edhe komunikoj edhe me LDK në regullisht, edhe me zotin Avdiqiko, edhe me kolegë tjerë, ne komunikojmë. Ajo që mund t'ju them është, që pas ftesës që zotit Kurti, zoti Krashniqi s'ka komuniku me mu. Pas ftesës, kur ka ardhë letra? Jo. Kur ka komunikuar? Shumë ditë ma fërfara në një bisedë për opcione për t'armen. Këmë diskutu për shumë shqetësime të opozitës, pra, por pas ftesës e Kurtit për opozitën, Krashniqi nuk më ka bëhë telefon, askush nga PDK-s më ka bëhë telefon, Çka do të thotë? Jo, unë vëshpërim po sharoj realitet. Çka do të thotë? Na mund ta sharoj. Atë këtë vikend ja keni pas takime me Partinë Demokratike. Me leje, e vetmja herë që kam komunikuar me Krashniqin pas ftesës, pra kjo është e vërteta e këtë zhvillimeve, është pas takimit unë e kam thirrë zotin Krashniqi, jo ai mu. Ai ka qenë takim, ai ka mujtë me na thirrë edhe mua, dhe gjithë mund isha në takim, bona këte. Ka mujtë para takimit me na thirrë, ka mujtë mu pa me mu, se unë jam i havun. Në gjithë kohë mund është mu të taku me mu, e gjejmë kohën 5 minuta, 10, shkruhem, flashim video, telefon, nuk ka ndodhi lutem. Jo, keni thirë kur? Natën e takimit, nesërmen? Jo, kur e keni thirë, zotin Krasnisi? Natën e takimit, afro 20 minuta mas takimit. Sa po tha që u përmbyll takimi, se e kam përcjellë zhvillimet me shqetësim, me njëherë e kam thirë. Jo, në që ka ndodhi, që shkoj, tira. Këtë vikend, a keni pas takime në Gjakovë me Partinë Demokratike? Jo. Se ka informacion që jenë taku njërës për të kësë dakës. Jo. Dhe mënyrën se si po e të regoni ju, për lënit kuptohet se ka pas ndë një dakordim a fërsin dhe në mjetë për të kësë dhe vëtëvendosis? Pashë takë, më fani, adetik edhe për zëtën Rosh, pashë takë, pashë darkës, zëtë i ka shni që ka këku një takim e mu, edhe në e rashti që isha në Gjermani, dhe në e shi jam këtë jem taku me te. Edhe me zëtën Hamza, të dy kanë qenë ta, një bishet shumë e hapur, po kuptohet aleanqa edhe unë, beshani ne mundohem e ndihmu, jo veç vete në pozit, po qdo kolegë opozitar, përshka kështë ne edhim që është fitore për Kurtin, qdo dëpshim që ja vonë opozitë, qdo thyrje, qdo energji negative që mund linë, kështë kuptim, pra unë jam mundu, mjaftu, që mundim taku dy herë të pakten pashë, pas darkës me kolegët e PDK-s, duke u asharu atyra ato që unë i besaj, ato që për i thonë publikisht në letër e shdëgun, që ju lutëm, nuk jeni në drejtim duro, që kjo është e rëzikshme që ka pëndohë, t'i kthejemi bashkëpunimi të opozitarë. Qojmë se që ka në tha, pikrish në Rubikon, javën e kaluar, zoti me Mli Krasnisi, i pyotur se a mund të